Nektotakim. Gjeracina, mirë mbroma. Mirë mbroma, zem. A ka ndonjë arsye të veçantë përse takimi radhës Kurti Vučić do të mbahet në Maqedoninë e Veriut? Çka po mëtohet të arrijet me këtë? Po nuk ka ndonjë arsye të veçantë pos aspektit praktik, është parapar një vizite e shefit të diplomacisë evropiane Josep Borrell në Maqedoninë e Veriut dhe do shfrytëzohet kjo vizitë që të mblidhen liderët e Kosovës dhe Serbisë për një tentim mbase të fundit për këtë periudhë që të parafrojnë qëndrimet rreth aneksit të implementimit të propozimit evropian, propozim ky i cili që nga e hëna mori emrin marveshje për rrugën drejt normalizimit të Kosovës dhe Serbisë. 18 marsi është dita kur Josep Borrell do i takoj kryeministrin e Kosovës si dhe presidentin e Serbisë, aty prezent do tjetë dhe Miroslav Lajçak, përfaqësuesi i veçantë evropian për dialog, në mënyrë që të gjendet baza, tereni i përbashkët për të miratuar ky aneks, sepse konsiderohet pjesë integrale e marrëveshjes së të tillë. Mos harojmë se kishte edhe dilema rreth asaj në rreth çështjes së nënshkrimit të propozimit të cilën liderët në takimin e TSH-s e kanë adoptuar. U konfirmua nga zyrtar se kishte gatishmëri nga kryeministri Albin Kurti që kjo të nënshkruhet, por se fala evropiane konsideronte se nënshkrimi do t'i çonte qytetarët në lajfitje, të cilët do të mendonin se puna është kryer, ndërkohë që puna konsiderohet e pa kryer, pa e pasë dhe aneksin i cili do të përcaktoj kalendarin dhe hapat konkret kur duhet të implementohet se cila nga 10 përkacisht 19 pikat e këtij propozimi. Koha është shumë e shkurtër, meqë javën pas 18 marsit ka takime të rëndësishme këtu në Bruksel, fillimisht takimi ministrave të jashtëm e në fund të javës me 23 dhe 24 do të jetë samiti ku liderët e 27 shteteve anëtare mbase sërish do të diskutojnë për dialogun. Duket se ka shumë paqartësi në lidhje me atë se çfarë ndodhi të hënën me propozimin evropian. A janë palët e obliguara ta respektojnë edhe nëse nuk e kanë nënshkruar? Po, propozimi evropian tani trajtohet si diçka për çfarë liderët kanë dhënë pëlqim, mirë po nuk është nënshkruar. Nuk është nënshkruar sepse akoma nuk ka ujdi në lidhje me aneksin e implementimit që konsiderohet pjesë integrale e tij. Andaj si i tillë, ky propozim konsiderohet vetëm si një deklaratë thjesht politike e cila nuk ka as pasoj, as detyrime për palët, as në kuptim politik e as në kuptim legal. Mirë po, akoma mëtohet që të dakordohet edhe aneksi dhe të dy dokumentet të nënshkruhen në të njëjtën kohë, kur edhe shëndrohen në dokument ligjërisht obligues për palët. Andaj edhe nuk është refuzuar nënshkrimi të hënën, sepse pa pëlqimin për aneks do të ishte i pa kuptim nënshkrimi në vetëm propozimi cili e ka vetëm elementet politike, por jo edhe detyrimet e palëve për implementimin e secilës pikë të këtij teksti. Gjeracina, të falenderoj për këto informacione dhe këtë linjë të drejtë për drejtë.